Edi Rams, do t'ja ngushtojmë çdo ditë më shumë lakun në fyt ashtu si meriton. A meriton të jetë kryeministër një njeri i cili thot se nuk shkoj në parlament. Një njeri i cili në parlament ka përdor fjalorin më të ult, më banal, më të turpshëm, më të turpshëm, duke treguar me fjalë që ka thënë se s'ka, nuk njef, as bashkëshorte, as motër, as nën, as gjë. Se si thot kur një burrë ato fjalë para kamerave. Arshu apo jo? Nuk shkoj në parlament, thot. Po pse paguash? Po kushtetuta të detyron më të shkosh në parlament. Dhe cilë është justifikimi? Nuk e kam lexuar kushtetutën më njëherë, thot. E ka lexuar, po e di që e ka shkel kushtetutën dhe me kushtetutën do ketë probleme shumë të mëdha gjerë në fund të jetës tij për ato shkelje që ka bërë. Shkon në parlament, po në qeveri, a e keni marrë vesh ju, studios të pavaru, kanë marrë proces verbalet e mledhjeve të qeverisë dhe kanë konstatuar se në vitin 2022, nga 28 mledhje qeverie, ky krim minister ka kryesuar vetëm 19. Vetëm 19. Tjerët, krim minister Balukja. Po çfarë do thotë kjo? Po këti ekziston përgjegjësia minimale njerëzore ndaj këtyre qytetarëve. Po pse me rrogën ti? Po pse paguhesh ti? Po pse del në fushat dhe mashtron ti? Kur s'kryeson me dhe qeveris? Kush e bën këte? E bën ai që për qytetarët e ti s'ndjen asgjë përveç urrejtjes. Se për ndryshe, ti e i detyruar para çdo socialisti, para çdo njeriu që t'ka votuar, por edhe atyre që s'kan votuar, je i detyruar të përmbush detyrimet. Nuk ka detyrim ky. Po detyrim ky. Ky ka detyrim të vjedh dhe vetëm të vjedh. A mbahet ky kryeministër, më thoni ju mua? Ky nuk mbahet. Ky e ka vendin atje ku e kanë hajdutët, tradhtarët dhe askund tjetër. Dhe revolucioni për këtë qendror. Dhe ne do vazhdojmë revolucionin. U jam shumë mirënjohës për mbështetje jashtëzakonshme që i keni dhënë.